Ezanin e ndëgjoj, por namazin nuk e përfundoj. Afrimi Asharin dëroj jetë të premten, pasi thirja për lutje në mbrëmjes u krije në Xhamin Sudi Efendi pran komunës e Prishtinës. Vdekjen e tij e konstatuan mjekët në vendngjarje. Është mbështet në murin e Xhamis, në momentin që është thirrur Ezani, atë e ka lëshuar shpirti. Nuk ka pasur ndonjë sëmundje kronike, mirë po sëmundje të zakonshme të shpinës e këmbës, por jo ndonjë sëmundje e cila ka mundur të jetë rezultati vdekjes. Ka pasur vdekje natyrale, deklaroi djali i vëllait të Afrimit, Artani Ashari. Ai bëri me dije se 53 vjeçari kishte pasur një ditë të ngarkuar me punë si transportues i mallrave. I njëjti ishte praktikues i fesë dhe xhuman e kishte falur në xhamin e Llapit. Zemra është e mallëngjyrë, syri loton, mirëpo nuk themi asgjë tjetër vetëm se te Allahu jemi dhe te ai do të kthehemi, tha më tutje ai. E besimtarët që faltorën e frekuentojnë gati rregullisht e konsiderojnë Asharin me fat për vendin ku ndroi jetë. Ai la prapa vetes gruan e një djalë dhe u varros të shtunën në ora 17 në fshatin Bellopoj të Podujevës.